se pa tako obrnil in glede na spor, če se resno odreče to spraviti in dobim in isto krat, vedno gledam en nišči na tak in gdje pred vse. To je bilo in Eleni Vrkovi, ko mi kvetim to, ko je to vam nekaj ljudi s Eleni Vrkovi, če ga nisi so. Angazhimi puna dhe rezultatet në vitin 2022 duhet të jenë minimumi i angazhimit punës dhe rezultateve të vitit 2023. Le të vazhdojmë pra garën me veten, me bindjen se potenciali ynë është më i madh se sa aktualiteti që kemi. Ja kemi filluar mbarë që në ditën e 3 vitit, e para se të mbërrim në gjysmën e mandatit tonë, realizuam premtimin për shtesa për gjithë fëmijët nën moshën 16 vjeçare. Kurse sot në javën e dytë e në mbledhjen e parë për këtë vit, kemi në rend të ditës miratimin e projekt ligjit për investime të qëndrueshme. Nëpërmjet tij synojmë që të mbrojmë dhe tërheqim investimet, vendosim bazën për të përkrahur industrinë vendore dhe punësimin e qëndrueshëm, të fuqizojmë rinin dhe gratë, si dhe të thellojmë bashkëpunimin me mërgatën tonë. Me mbrojtjen, ekonominë, demokracinë dhe shtetin ligjor në binar, si dhe me buxhetin për këtë vit tashmë të miratuar në kuvend, në vitin 2023 kemi hyrë me më shumë siguri, me më shumë besim për të ardhmen, të cilin e synojmë dhe të ardhmen të cilin e meritojmë. Zeli dhe angazhimi ynë për të realizuar programin qeverisës dhe për tjetësuar reformat e thella e transformuese nuk do të pushoj as edhe për një ditë. Vitit 2023 do tjetë më shumë për arsimin, shëndetsin, ushtrin, bujësin, ekonomin e kulturën, viti edukimit, shëndetit, barazis, drejtsis, mirëqenjes, siguris, prodhimit dhe zhvillimit ekonomik e shoqëror, vit i të gjithë qytetarëve dhe për Republikën. Sfidave do t'u japim përgjigje, vështirësi do t'i kthejmë në mundësi, e përballje me to do t'na definoj si popull, si shoqëri e si shtet. Ju uroj të gjithëve një fillim të mbar, juve të nderuar antar të kabinetit, ju uroj punë të mbar. Faleminderit. E tash po kalojmë në rendin e ditës, të cilën të gjithë e keni para vetes, është aprovimi i ekstraktit të procesit verbal dhe transkriptit nga mbledhja 119. Dhe ekstraktit të proces verbalit nga mbledhja 111 elektronike korespondunse e Qeverisë Republikës Kosovës, që janë si pike parë për të miratuar sot. Këtu janë shpërndarë në mbledhjen 116 Qeverisë datës 28 djetor, të vitit që përsa lam pas. A ka dikush ndonjë vrejtje, me që jo atëri uftoj pra pravim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet. Pika e dytë është shqyrtimi projekt ligjit për investimet qëndrueshme.